Edisona, të përshëndes, ka fituar grupi folklorik i Fierit, megjithatë më trego pak se sa trupa artistike kanë marrë pjesë përgjatë këtyre dy netëve në qytetin e Elbasanit, dy net koncerte. Ju përshëndes, kanë marrë pjesë në fast të rreth 12 trupa, të cilat kanë performuar për dy net në dy vende të ndryshme të qytetit të Elbasanit. Dhe mes performancave më të mira, juria ka vlerësuar atë të grupit folklorik të Fierit. Këtë vit, festivali ishte konceptuar në mënyrë të ndryshme nga vitet e mëparshme, pasi është zhvilluar në dy pika të ndryshme të qytetit të Elbasanit. Nata e parë në fakt është mbajtur në ambientet e kalas historike të qytetit, ndërsa nata tjetër, koncerti është zhvilluar në parkun e qytetit të Elbasanit, nga ku jo vetëm të ftuarit, pjesëmarrësit, por gjithashtu edhe publiku ardhashas si elbasanash, ashtu edhe ata të cilët kanë ardhur për ta ndjekur e kanë shijuar nën tingujt e muzikës të cilat u performuan nga 12 trupat që morën pjesë, dhe padyshim që performanca më e mirë u vlerësua ajo e grupit të Fierit. Gjithashtu u ndan edhe çmimet e tjera për grupet performuese, çmimin e dytë e banda e qytetit të Elbasanit, dhe po ashtu pasi vlerësime për artistët të cilët performuan në mënyrë individuale, si të dy netëve u vlerësua performanca e artistit Elbasanas Sopot Serita, i cili mori çmimin e tretë si artisti më i mirë. Gjatë dy netëve janë performuar këngë të ndryshme folklorike, pjesë muzikale, të cilat kanë pasur si qëllim transmetimin e muzikës nga qytetet të cilat përfaqësonin trupa, por gjithashtu është edhe një formë promovimi apo jo, Edisona? Festivalet e koncertet të tilla janë edhe një formë promovimi, pak në shkuaj ka vlerësuar edhe një specialist i muzikës folk që ti e ke marrë në intervistë, në thënë të ndikin në këto momente dhe rikëtemi sërish në lidhje. Këtë festival që organizohet tashmë është dhe 2 vjetë, Festivali folklorik tipologjik kombëtar i këngës popullore qytetare është tashmë një traditë e bukur këtu në qytetin e Elbasanit. Fillimisht ky festival bëhej çdo vit dhe tashmë është edicioni 18 dhe është kthyer në bëhet një herë në 2 vjet. Gjykoj se është një promovim i vyrë, promovim i vlerave kombëtare të këngës popullore qytetare. Dhe bëhet pikërisht në qytetin e Elbasanit, si një qytet me tradita të hershme të këngës popullore qytetare. Ky festival është njëkohësisht edhe një festival ndërkombëtar, sepse marrin pjesë edhe grupe të ndryshme, në kohë të ndryshme, grupe të ndryshme të shqiptarve që ndodhen përtej kufive të shtetëror të Shqipërisë, si në Maqedoni, Kosovë, Maltëzi e tjera. Pra, kënga qytetare në këtë format që zhvillohet tashi, nuk është lënë thjesht një këngë qytetare popullore, këngë popullore amatoreske. Sigurisht këtu është futur një dozë profesionalizmi. Punohet me e punojnë e kultivojnë dhe e zhvillojnë dhe e pasurojnë muzikantë dhe instrumentistë të kualifikuar. Fillimisht bëhej një herë në vit, tani është kthyer një herë në 2 vjet. Do të sugjeroja personalisht si muzikant që se ka një lloj kufizimi në sigurisht ka kufizim që i arsyeshëm, por besoj që duhet të ripar minutazhi i pjesëmarrjes i përfaqësimit së cilit rreth. Nëse është 15 minuta, diçka e tillë, 15 minuta, është e vështirë se cili rreth të promovoj ashtu siç duhet vlerat që posedon. Edisona, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, sigurisht edhe për intervistën që ke realizuar. Faleminderit.